Mirëmbrëma të gjithëve. Mirëmbrëma të gjithëve. Mirë se erdhët. Jemi në Euronews dhe kjo është premtja e fundit, le të themi, e 2023-shit, e premtja e barometrit si zakonisht në ekranin e Euronewsit. Dhe si çdo fund viti tjetër, prej 3 vitesh tashmë, me barometrin, me sondazhin ne mundohemi të bëjmë një bilanc të vitit që po mbyllim. Edhe mbrëmjen e sotme, ajo çfarë të dhëna do të na tregojnë pas pak është një bilanc që ne jemi munduar, le të themi, ta bëjmë me pyetje drejtuar qytetarëve, po këtë herë ndryshe nga herët e tjera është një bilanc që qytetarët janë munduar ta bëjnë me veten dhe me të tjerët. Po jam shumë e sigurt që do të kuptojmë shumë çka se si qytetarët shqiptar e kanë perceptuar në vetë të parë, por edhe duke parë shoqërinë këtë vit që po mbyllet. Sigla. Dhe jemi të gjithë gati në studio edhe në regji, si zakonisht, një ekip i cili punon në mënyrë të palodhur, çdo të premte për të prezantuar ato të dhëna të cilat mblidhen ditë përpara nga një tjetër ekip i Data Centrum dhe për të sjellë mbrëmjen e sotme, besoj, një fotografi të një viti si ky që po lëm pas, 2023-shit në këndvështrimin e qytetarëve. Të ftuarit e mi kanë mbritur në studio, ata janë personazhe që realisht përfaqësojnë një lloj qasje të shoqërisë në punën që bëjnë, në karrierën e tyre dhe jam shumë e kënaqur që i kam sot me njerë t'i prezantoj. Do ta nis me Kaon Serianin që është drejtuesi i IFCE apo Institute of Faith and Cultural Engagement. Mirëmbrëma zë Seriani. Mirëseerdhë. Faleminderit për ftesën. Nga krau tjetër kam Iris Luarasin, nuk mund mos ta kishim zysh Irisin edhe në mbrëmjen e fundit, në bilancin e fundit vitit. Mirëmbrëma. Mirëseerdhë. Rudina Xhunga, shumë kënaqësi. Një kolege me të cilën jemi ndeshur shumë vite më parë në për televizione, por le të themi, mbase ka vazhduar edhe në 2023-in një sfidë që e nisi prej shumë kohë, si e para që hapi një televizion online nga Dritare TV. Shumë kënaqësi që jemi ne. Shumë faleminderit gjithmonë që kur jam me ty. Gjithashtu, profesor Nertan Ceka, arkeolog, e njeh Shqipërinë dhe shqiptarët prej shekuish, edhe vazhdon besoj me të njëjtin fokus edhe me të njëjtën vëmendje, ishe edhe në këto ditë tranzicioni, ashtu siç mund të themi ishte edhe viti që po mbyllim. Mirëseerdhë profesor Ceka. Një tjetër personazh, unë e pres të vi në studio, normalisht duhet jetë duke ardhur, po shumë i ngarkuar me punë në ditët e fundit të vitit, është Altim Prenga, i cili duhet jetë besoj disa sekonda apo disa minuta larg studios, në sipërmarrjen e tij me mrizin e zanave apo në të gjithë lëvizjen që besoj ai do të ketë mundësi të na shpjegoj vetë, edhe si ka qenë 2023-shi në këndvështrimin e Altim Prengës. Ndërkohë, besoj të gjithë jemi gati për të parë perceptimin e qytetarëve shqiptar në lidhje me vitin 2023. Si zakonisht me Blendi Çekën do ta mbyllim këtë barometër e me shumë gjasa nëse sigurisht do jetë çdo gjë ashtu siç ne duam të jetë edhe në 2024. Do ta nisim bashkë edhe 2024. Blendi, mirëmbrëma. Besoj të dhënat janë gati të gjitha, edhe regjia i ka gati. Specifikimet e këtij studimi që ne do të shohim sot janë mbulimi nivel kombëtar siç do herë tjetër. Periudha e intervistave këtë herë është e re, janë intervista të bëra në ditët e fundit të dhjetorit, nga data 8 deri në datën 22 dhjetor janë mbledhur gjithë 1000 intervista të bëra ball për ball. 50% meshkujt, 50% femra, të gjithë të moshës mbi 18 vjeç dhe jemi gati për të parë përgjigjet e pyetjes së parë që Data Centrum e barometri ju ka bërë shqiptarve për të perceptuar pak se si është ky vit që po ikën. Sa i mirë do të thonit që ka qenë viti 2023 për ju personalisht. Dhe ata janë përgjigjur shumë i mirë dhe i mirë, në total janë 55.1%, të ndar 5.8% e konsiderojnë 2023-in një vit shumë të mirë. Të mirë e konsideroj një përqindje më e madhe, që janë 49.3%, as i mirë as i keq, deri diku të paqartë, 30.5%, jo i mirë dhe as pak i mirë, në total janë 14.4%, të ndarë në jo i mirë 11.9% dhe as pak i mirë 2.5%. Ky është pak a shumë perceptimi që kanë shqiptarët e pyetur nga barometri për 2023-in. Ne jemi munduar të shohim pak në raportin që ata kanë me veten, siç të gjithë e bëjmë zakonisht në fund të një viti, çfarë note do t'i vendosni vetes këtë vit, marr parasysh detyrat, gjërat, objektivat që keni realizuar ose jo. Dhe ajo çfarë do të shohim tani janë përgjigjet. Ne ju kemi dhënë notat nga 4 deri në 10.
për të vlerësuar veten, duke nuk kuptuar që nota 10 është shkëlqyeshëm, nota 4 është nota ngelse, dhe ja ku i kemi. Nota 10... Ndoshta do të vizi pak më para slajdi juni që dalin kolonat? Të dalin kolonat, jo, jemi këtu, po kemi një... Gjithsesi, do të mundohemi ta kuptojmë, kam përshtypjen ka një problem që nuk arrim ta shohim mirë, po është e kuptueshme që notën 10 ja kanë vendosur vetes 4% e shqiptarve, 12.4% ja kanë vendosur, i kanë vendosur vetes notën 9, notën 8 i kanë vendosur vetes 32.2%, 26.9% i kanë vendosur vetes notën 7, notën 6 ja kanë vendosur vetes 13.7%, 7.8% i kanë vendosur vetes notën 5 dhe vetëm 2.5% e kanë vlerësuar veten në raport me detyrat, gjërat, objektivat që kanë realizuar ose jo në 2023-in, pikërisht notën 4, vetëm 2.5%. Eci më tej, me një tjetër pyetje. Kur mendoni për 2023-in, ju mendoni më shumë për gjërat që keni realizuar, apo nuk keni realizuar? Ja ku jemi për gjërat që kam realizuar, 53.6% për gjëra që nuk kam realizuar, 43.6%, 2.8% janë përgjigjur, nuk e di kësaj pyetje. Shohim një tjetër pyetje dhe një tjetër përgjigje, ndërkohë që është plotësuar edhe paneli. Kur mendoni për marrëdhëniet me të tjerët, familje, të afërm, punë, miq, ju keni dhënë apo keni marrë më shumë? 43.6% kanë deklaruar se kanë dhënë më shumë. 51.2% deklarojnë se janë në raportet njësoj, qoftë në dhënje, qoftë në marje, 3.7% mendojnë që kanë marrë më shumë në 2023-in, dhe 1.5% janë përgjigjur, nuk e di. Eci më tej, regjia, pas kemi një problem të vogël me sa duket me grafikat, por gjithsesi, nëse nuk do të kemi mundësi ta regulojmë në kohë reale, është e qartë paka shumë se si janë përgjigjet dhe përqindjet e këtyre përgjigjeve. Okay. Jemi tek slajdi numër 5, sukseset, realizimet këtë vit ju ja dedikoni, 72.3% vetes, 24.1% mjedisit, fatit, rrethanave, 3.6% nuk e di. Ecim. Po, këtu jemi, regjia. I rimarrim edhe një herë, sa kam përshtypjen se u aktivizua. U aktivizua? Ti rimarrim edhe një herë? Okej, po i rimarrim edhe një herë, po i lë pak kohë regjisë. Edhe po mundohem të prezantoj edhe një herë nga afër këtë herë Altin Prengën. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirësuriteta. Ditë e ngjeshur besoj Altin. Po. Jam ditë me shumë angazhime, po ne kemi parë një pjesë të pyetjeve dhe përgjigjeve. Okej, regjia, arrim te treshi se besoj tani kemi gati, i kemi grafika. Okej, okay, mirë, fillojmë tek dyshi. Në rregull. Kjo është, çfarë note do t'i vendosni vetes këtë vit, marr parasysh detyrat, gjërat, objektivat që keni realizuar ose jo. 10 i kanë vendosur vetes 4%, 12.4% i kanë vendosur vetes notën 9, 8 i kanë vendosur vetes si notë 32.2%, 26.9% i kanë vendosur vetes notën 7. Notën 6 ja kanë vendosur vetes 13.7%, 7.8% i kanë vendosur vetes notën 5, notën 4 2.5%. Eci më tej se tani besoj jemi në rregull edhe me grafikat. Kur mendoni për 2023-in, ju mendoni më shumë për gjërat që keni realizuar apo nuk keni realizuar? 53.6% për gjërat që kam realizuar, për gjërat që nuk kam realizuar janë 43.6% që mendojnë më shumë kur bëjnë bilancin e fundit të vitit dhe 2.8% janë përgjigjur nuk e di. Ecim tek slajdi numër 4. Kur mendoni për marrëdhëniet me të tjerët, familje, të afërm, punë, miq, ju keni dhënë apo keni marrë më shumë? Kam dhënë më shumë. Përgjigjen 43.6%. Mendojnë që janë njësoj në raportet midis çfarë kanë dhënë dhe çfarë kanë marrë, 51.2%. Kam marrë më shumë, janë përgjigjur vetëm 3.7% dhe 1.5% janë përgjigjur nuk e di. Eci më tej, sukseset, realizimet këtë vit, kujt ja dedikojnë, ata që kemi pyetur të paktën, 72.3% ja dedikojnë vetes, 24.1% ja dedikojnë mjedisit, fatit dhe rrethanave dhe 3.6% janë përgjigjur nuk e di. Kemi dhe disa slajde të tjera për të parë në këtë këndvështrim të cilin jemi munduar t'i vendosim qytetarët me pyetjet tona në raport me 2023-in, përgjegjësia për dështimet si pas tyre apo mos realizimet këtë vit është vetes tuaj,
të paktën 43.1% mendojnë kështu, mjedisit fati dhe rrethanave janë 52.1% që mendojnë se mjedisit fati dhe rrethanat janë përgjegjëse për dështimet apo mos realizimet e këtij viti dhe 4.8% janë përgjigjur nuk e di. Ecim më tej te grafiku tjetër me përjashtim të familjarëve tuaj sa shpesh keni marrë lavdërime, vlerësime nga të tjerët vitin e fundit për atë çka ju jeni apo bëni. 48.5% mendojnë që kanë marrë lavdërime apo vlerësime nga të tjerët shumë shpesh dhe shpesh. Rrallë dhe shumë rrallë janë 50% e atyre që kanë marrë lavdërime apo vlerësime nga të tjerët, 1.5% janë përgjigjur nuk e di. Shohim edhe disa slajde të tjera. Në këtë pjesë me përjashtim familjarëve tuaj, sa shpesh ju keni dhënë lavdërime, vlerësime për të tjerët vitin e fundit për atë çka ata janë apo kanë bërë, shumë shpesh dhe shpesh kanë dhënë lavdërime dhe vlerësime. 49.4%, paka shumë në të njëjtat nivele janë dhe ata që deklarojnë që kanë dhënë lavdërime dhe vlerësime rrallë ose shumë rrallë, dhe nuk e di janë përgjigjur 1.1%. Ecim më tej, nënta. Me përjashtim të familjarëve sa shpesh keni kërkuar falje për gabimet që mund keni bërë ndaj të tjerëve. 39.7% thonë shumë shpesh dhe shpesh, po janë më shumë ata që thonë rrallë dhe shumë rrallë, janë 58.9% e qytetarëve shqiptarë të cilët deklarojnë se në 2023-in i kanë kërkuar falje për gabimet që mund keni bërë ndaj të tjerëve rrallë ose shumë rrallë. 1.4% janë përgjigjur nuk e di. Edhe grafiku i fundit për këtë pjesë, dhe më pas të filloj të diskutoj me të ftuarit e mi, po të tjerët, me përjashtim të familjarëve tuaj, sa shpesh ju kanë kërkuar falje për gabimet që mund kenë bërë nda jush, shumë shpesh dhe shpesh janë përgjigjur 29.6%, më e lartë është përqindja e atyre që thonë rallë dhe shumë rallë për falje që kanë marë, le temi, për gabimet që mund të kenë bërë të tjerët ndaj tyre, janë 68.7%, 1.7% përgjigjen nuk e di. Qëndrojmë pa këtu, për para se të shojmë në pjesën e dytë të tjera pyetje që kemi bërë qytetarve për të parë një tjetër kënd vështrim, le themi apo vetë reflektim në raport me 2023-in. Xhunga, si të duket? Nga këto slajde të para, si është 2023-i në perspektivën personale të atyre që kemi pyetur? Po habitem. Në shkuptim po habitem. Unë herë pasere, duke qënë se mere me përdiqëmërin e lajmeve dhe njerëzit më duken keq, të pak naqur, të pa lumtur, duan të ikin, duan të emigrojnë, janë mërzitur. Ka vrasja afër çdo shtëpie, më thonë në lajmet e përdiqme. Ndërkohë që këta që keni pyetur ju, janë mirë. Që në përfajsu zgjithë që në presë. E disi më njajnë, ma dje, pata një vizion, që kur isha në mes të një kafeve të qytetit, festa drita, dhe ti thua e pasere, që a mëse s'është reale kjo. Kurit, qeve dhe këtu thua prapë, mëse s'është reale kjo, po qëfar është reale? Në shpytja, sëpse ne na duhet të besojmë diçka. Dhe me në të bënë të ndihesh mirë, kur shes se si ata kanë reflektuar për 2023-in, në këtë raport personal, le temi po edhe me të tjerë. Më bënë shtypje dhe më duken, shqiptarët janë europian, nuk diskutohet, pa mërësisht se ne kemi nevoj në klikime tona, në portale tona, në televizionet tona, ne kemi nevoj për njërës të vrullshëm edhe të zhërmshëm, edhe jo kaq perëndimor, po në gjanë që kur ke pyetur dikë në Francë, në Itali, i cili të përgjigjet normalisht, dhe sidomos një gjë më bëri për shtypje, kur thonë që kush e ka fajn, kur gabon, vetja thonë. Dhe këtë e thonë njërës që mes 30 vjetë dhe më në fundi e ka ndalë të bëjnë pesapet mirë me të qënë dikush në një shëqëri që po e mbyll tranzicionin, urojmë. Gjarasi, si të duket, kanë ndryshuar ndo pak shqiptarë në raport me vetën? Janë bërë më të mirë? Në raport me vetën, me të tjerët, pak në 2023-in, me qëfar shojmë në pjesën e parë? Me thënë, edhe unë jam dakord me Rudinën, kur ti e shikon veçanëri slajdin e parë që sa i mirë ka qënë viti 2023 për ju personalisht dhe shikon që mbi 51% e njerëzve janë të lumtur me ato që kanë kaluar gjatë 2023-it, është e vërtet që surprizohesh, sepse ajo që ti shikon në media është tjetër gjë. Në fakt, pasaja, unë direkt filloha t'i bëj pyetjen vetes time dhe thoja njerëzit me cilët unë jetoj, bashkëpunoj e tjere tjerë. Janë njerëz të lumtur, kanë pasur një 2023 të mirë edhe më rezulton që kanë pasur fakt një 2023 të mirë. Njerëzit që më rrethojnë, familjarët, miqt, kolegët, nuk kanë pasur një vit të keqë, të të mërë shumë e tjere tjerë. Dhe nga ena tjetër, pesaj, kur mendojnë që ti jeton në një pjesë të globit, ku për fatë të madhë
nuk ka luftë. Se kjo është një gjë që ne e heqim fare nga pjesa e asaj që jetojmë, edhe nuk e mendon të askush që do bëj viti dyti luftës në Ukrajinë, nuk e mendon të askush që do kishte një luftë të tmerrshme me kaq shumë të vdekur ndërmjet Izraelit edhe Palestinës. Këto të gjitha janë pastaj arsye të tjera, mendoj unë që po të fillosh ti analizosh, janë shumë të rëndësishme për të kuptuar që thua mirë, jo mirë, shumë mirë, ka qenë 2023-shi për ne të gjithë. Altin, çfarë bën më shumë përshtypje? Po mund t'i marrim me radhë, qoftë edhe për notën që i vendosin vetes, domethënë si të duken. Nota mesatare që i vendosim vetes ne, me çfarë kemi llogaritur edhe në zyrë, është 7.3. Po, besoj. Jemi realist, jemi të vetë kënaqur, apo jemi me vetbesim apo vetvlerësim të ulët, si të duket? Atëherë diçka që është e ditur në nivel global është që shumë herë ne influencohemi nga webi, dhe webi ata që flasin janë gjithmonë kjo 2-3% shqiposht, do të thonë ata që janë mërzitur me jetën, padyshim. Po ata na e bojnë as shumë janë që komentojnë, sepse në fund fundit ai që i ka gjëra për Terezin nuk është aty duke u shpreh, duke komentuar, duke u anku. Dhe kjo gjë mendoj se na ngjyros perceptimin tonë gabim. Në fakt kjo është reale, realisht. Dhe unë tek disa e gjeta veten, tek disa tjera jo, pastaj do të them. Ku e gjete veten? Po me që jemi këtu. Ku e gjete veten? Ishin disa se thash. Për shembull, tek notat për veten këtë vit, me që jemi këtu, e gjen veten apo jo? A jo, aty jo. Pse? Ku e gjen notat vendos veten? Sepse unë mendoj që është tek ajo për veten jam më parë, ajo është vetvrasje, momenti që ti je kënaqur me veten, është problem shumë. Ti s'kënaqesh asnjëherë me veten. Po jo, këtë ta them sinqerisht, nuk është se po bëj kështu hipokrizinë, kupton? Është dormeni, unë stresohem shumë nga fakti që mendoj se nuk bëj mirë. Unë jam gjithmonë ke 5-a, ke 6-ta. Pse ishte nota aty, më duket, apo jo? Po, nga 4-at e 10-ta, ti jete 5-at e 6-ta. Po realisht. Me veten tënde. Po realisht, sepse shikoj që s'kam bë sa duhet e si duhet, domethënë. Në raport me çfarë, me objektiva që i vendos vetes? Unë disi, unë është ta kam fut një standard ku kam jetu për pare, më nostalgjik i vendeve ku kam jetu, dhe sa agresive njerëzit 360 grad, domethënë, kompeticioni mirë bëhet fjalë, domethënë në koncept, në dizajn, në krimtari, në punë, në eficiencë, në gjitha, domethënë, mbi gjithë këto gjëra, edhe në mirësi, edhe në kulturë. Shikoj gjithmonë që kam shumë mangësi, domethënë akoma s'kam arritur asgjë. Ti ke vendosur vetes objektivin të ndryshosh realitetin ku ke ardhur mbasi ke jetuar jashtë dhe nuk ja ke arritur që je kaq kritik me veten? Po, fiks. Kjo është objektiv. Se është e vështirë ta ndryshosh realitetin në Shqipëri në një kohë kaq të shkurtër? Po, pa dyshim. Pa dyshim jashtë zakonisht shumë dhe shikoj për ditë më shumë, sepse për shembull unë erdha me ëndrat ndaja, kisha event ku funksionon dhe funksionon në mënyrë fantastike. Interagoj me shumë njerëz, me ato njerëz që interagoj unë kanë përparuar shumë mirë, por ndalet aty gjoja. Do të thonë është shumë e vështirë të kontaminosh në terren, por unë përdor gjithmonë një shprehje që thonë francezës, 200 vitet e pare në shtira, dhe më thonë, duan kohë gjanat. Tani shikoj, ndoshta vitet që vinë, frutet e para, dhe më thonë, kam shikuj që kjo gjoja që kam kryu unë, po kalon komunitet duke i bot pavarur ato. Kjo është ideja. Ka filluar t'i api shenjat e para. Mendoj se po. Dhe në 2023-in, pamvarsisht kësaj, ti nuk i vë vetes not më të mirë se sa 56-ta. Jo, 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 pa të shenjë, kam gafa më fytë, sepse fillon e ndalit një lodhet, plaket edhe këtu, a kupto, është normale, është normale. Pastaj edhe rrethi ku jeton është problem, do të thonë, ne duhet të jemi shumë agresiv, duhet të jemi gjithmonë ka herë bjem në Terezi, do të thonë ndjekum modat e koncepteve perëndimore 20 vite më vonë gjithmonë, do të kjo është ideja. Do të jemi më jap para, por ndryshe s'ke si ti je i kënaqur, nuk ndodh shpesh. Jeta është e shpejtë. Po. Presioni për të bërë si të tjerët është i madh. Profesor, si e sheh ti? Popull 50-50. Në që kuptim? Në kuptim. Kështu është, edhe në votime jemi e njëta gjë. Mendoj që është parë në qikë politikisht. Ata kanë menduar që pyetja i vjen, nuk e di sa nga e kanë marrë mesajin. Pra kanë marrë mesajin që po e bëhet një verifikim se për këtë do votojnë vitin në 2025. E kam këtë përshtypje në përgjësi. Po anë atjetër është që jemi një loj e në komunikuse me Europën. Ne jemi, edhe i them dhe tjerëve, orë si ndjenë shqiptarët, i thash ne ndjemi mirë se po shkojnë nga shumë keqë drejt keqës akoma, se kemi kaluar të keqen, nivelin keqë,
të Europës. Jemi akoma në nivelin mirë, të jemi sigur për këtë. Tjerët, Europa gjatë disa kohë ka shkuar nga shumë mirë në mirë. Pra janë në, sidomos greket, me cilët komunikojmë. Dhe është dhe kjo ndjesi që është një vend që po hesën dhe këtë, vetëm ai që është qorr nuk e shikon. Përveç imazhit që krijohet nga televizioni, që unë mendoj që është imazh i gabuar, në përgjithësi, media krijon një imazh të gabuar për atë që Shqipëria realisht. Megjithatë, pyetjet që ne ju kemi bërë janë më shumë në raport me veten. Po, me familjen time. Jo me gjithë vendin. Dako, po ju a them, familjen time, gruaja ime merr është pensioniste, merr 200.000 lekë në muaj. Po flas me lekë. Unë jam me pension shtetëror, marr 7 herë më shumë se gruaja ime. Pra, brenda familjes time, ditën që do iki unë, thonë, gruaja ime kalon tek e kuqja më një herë, ti je sigurt. Pra, kjo është gjendja. Edhe e dyta, një pjesë e mirë të pakënaqurve kanë hik nga Shqipëria. Ata që janë pakënaqur nuk janë në Shqipëri. Megjithatë, për shtypja, u them, rezultati është ky, është që Shqipëria po hecën. Mund të ecë çik më shpejt dhe kjo është pakënaqësia. Besoj se ata që kanë shpreh një lloj hezitimi, një lloj pakënaqësia është që mendojnë që kushtet i ka Shqipëria, mundësitë i ka Shqipëria nuk shfrytëzohen. Qoftë në nivel, do të them makro, që është qeverisja, që më radh qoftë edhe në atë që është mikro, në mundësitë i ka secili për t'u afirmuar. Dhe prandaj shikoj duket sikur është një lloj egoizmi që fajnja kanë me përqindje shumë të vogël, ç'është e vërteta. Fajnja kanë rrethanat, fajnja kanë tjerë, tjerë nuk i kërkojnë falje, ky i fal ata se falin dhe kështu me radhë. Ky jep dhe nuk merr. Nuk merr. Pra është kjo dhe besoj që është naiviteti i popullit që shprehet në këtë mënyrë. Është ajo pjesa naive që ka çdo, por nuk themi popullit, se edhe unë në përbërjen time kam këtë lloj naiviteti sa herë që më bëhet një pyetje. Pra po besoj që në tërësi besoj që shpreha dhe që është realiteti, duke në kahen e lëvizës, jemi në kahen pozitive dhe këte ndjenë gjithkush dhe ky është rezultati. Ja kuptoj, ka onë. Më filozofike është pak a shumë çfarë kemi dashur ne të marim nga ata që kemi pyetur, në raportin me veten. Nuk kemi pyetur për vendin, në përgjithësi siç kemi bërë zakonisht në fundet, në fund viti. Më raport personal me veten, si të duket? Po, unë kështu e lexova në fakt, sikur nuk po japin një përshtypje për ekonominë e vendit ose ekonomi, po japin një, janë objektiva personal, tre pyetjet e para më duken objektiva personal, dhe pasaj 7 pyetjet e tjera janë në marrëdhënie me të tjerët. Dhe mua më pëlqen shumë në fakt, sidomos këto pyetjet në lidhje me vlerësimin, si e merr, si e jep, në lidhje me faljen, si e merr, si e jep. Më duket unike në këtë pikë, unë përfaqësoj Institutin për Besim dhe në fakt disa nga këto i gjej të lidhura me vlerat e besimit, për shembull të vlerësosh tjetrin më shumë se veten, që është një vlerë e besimit biblik që më përfaqësoj për shembull, ose të falësh ashtu si je falur. Edhe i gjend të dyja llojet e pyetjeve këtu, apo të ka gëzim më shumë të japësh se sa të marrësh, që është gjithashtu ka këtë burim, dhe tjetra që e gjej të lidhur gjithashtu me një pyetje që nuk e di, mbase është më poshtë, të kur ti jep e djathta të mos e di se çfarë bën e majta. I shohim në raportin me të dhënin apo të ndihmuarit të tjerë, i shohim në pjesën e dytë. Po në këtë këndvështrim, si të duken nga përgjigjet shqiptarët? Mua më duken që shqiptarët kanë një vetvlerësim shumë të lartë. Kanë vetvlerësim të lartë. Në fakt në të gjitha këto raportet del që ata japin më shumë se sa u jepet dhe falin më shumë se sa u falin. Që tani po ta analizosh se ti shkosh, do më dhe statistikisht, kjo nuk është e mundur, se në qose do të dalin të gjithë. Po është vetëm perceptim, pra është perceptim. Pra këtu ka një munges sinceriteti. Ose një ashtu e kupton, ashtu mban mënd, pra ashtu i duket totali gjërave. Kanë vete në qëndër me sa duket më shumë se sa të tërën. Tregon që për atë botë kuptim që u përfaqësoj, tregon një loj egoizmi të njeriut, që shikon më shumë tek të marrë, më shumë se çaj i shërbehet, se sa çaj, edhe është në përputhje me atë që ne kuptojmë për botën. Ne nuk jemi, si thosh, djaj, po nuk jemi as ëngjëj, ne jemi një miks i të dyjave, jemi të rënë në një kuptim nga lavdia që duhet kishim si njerëz. Në këtë kuptim mua më bën shumë sens
gjithë ky sondazh. A kuptoj. Mendi ka diçka për të shpjeguar përpara se këto pyetje në fakt ja bëj të gjithë të ftuarve të mi. Dua të shoh realisht si do përgjigjeshin ata në këto raporte. Edhe pastaj ti krahasojmë pak me të tërën çka na vjen nga sondazhi. Pse ne vendosëm ti pyetnim në vet të parë dhe më personalisht të vit në fund vitit? Përsyes sepse është një sens reflektimi edhe një lloj ballafaqimi me veten, me pasqyrën për kuptuar pak ca pozicione kontradiktore pak. Për shumë në rrasë, shkojmë të 6 ose 5, që ka të bëjmë me atribuimin ose arsyet se si une etiketoj suksesin edhe dështimin, kjo është në gjithë botë. Dhe në qasja njërzore e personi që suksesi është imi personal dhe dështimi është i rrethanave. Për arsyet sepse duan vetën fort, për arsyet se duan të mbrojnë vetën tonë. Nuk është ka shkollajt pra rrështë që si ke bërë gjërat mirë. Dhe në logjike që të bëhet ky lloj gabimi atributiv se parësysh sepse ruajmë veten. Por që ajo që mua më bën përshtypje është që kur shkojmë tek dështimi, pra te suksesi, dakord, suksesi lidhet me veten, në 72.3% mendojnë që ja dedikojnë vetes. Ama kur shkon te dështimi, ajo që surprizon që po thoshte zonja Xhunga përpara, është niveli 43.1% që ja faturon dështimin vetes, është goxha i lartë. Është surprizues. Kemi filluar të pranojmë vete evoluar, një vete evoluar. Duhet të përmirësohemi edhe vetë. Do të thënë, përshtypja ime është që ne po hymë në dekadën ose po kalojmë nga ajo vetja ndërvarur, vetja me shumë përmasa që lidhet me familjen, me të tjerët, me në raport me mjedisin ku jetojmë, komunitetin ku jetojmë, një vete që është më e izoluar, më reflektive, që kujdeset më shumë, që ka më shumë vëmendje, edhe kam përshtypjen që është një fazë evolutive që është edhe ndryshim gjeneracional, që reflekton edhe zhvillimin e shoqërisë nga pikpamja ekonomike, hapja, komunikimi, urbanizimi, vetvetiu ne do vim tek më shumë fokus tek vetja. Te 7-a dhe 8-a, që është interesante, është kuvien që është e lavdrimet, për mua të pak dhenë, që habitem pak, është të çështja e lavdrimeve ose vlerësimeve kemi dhënë për tjerët ose kemi marrë nga të tjerët. Ne përgjithsisht vim nga i tradit ku nuk kemi feedback pozitiv. Nuk ta thot njeri një fjallë të mirë, të keqen më kolaj, kritikën më kolaj, që nga familja, forma edukimit vjen nërmjet kritikës. Ne nuk pa lexojmë cilësi pozitive që ka fëmija, jemi shumë të reduktuar në vlerësime pozitive dhe shumë dorëlëshuar në kritikë. Është forma edukimit, tradit, edhe shkolla. Kemi ndryshuar? Edhe në mjedisë punë. Pas kemi ndryshuar. Kam përshtypjen se po. Kemi filluar të ndryshojmë. Kam përshtypjen se po. Ky është një tregus që është tamam si ato zhvillimet e pazë, jo të zhurmshme, po është tregus për evolimin e shoqërisë. Do të marrësh feedback pozitiv, edhe ti japësh njëkohësisht, pak a shumë në të njëjtat nivele, është unë besoj që është zhvillim pozitiv. Unë përshtypja ime ka qenë gjithmonë, të paktën disa vite më parë që ne jemi jashtëzakonisht kursyer në vlerësim pozitiv për të tjerët jashtë familjes. Çdo gjë pozitive e marrim si për të mirëqenë dhe nisim nga kritika dhe gjëra që në familje. Nuk shkojnë si duhet. Do t'ua bëj pyetjet personalisht, por nuk do ta nis nga sa i mirë është 2023-shi për ju personalisht, mbase këtë do dua t'ua bëj në fund, edhe për të kuptuar pak edhe objektiva, se është një pyetje që ua kemi bërë edhe qytetarëve shqiptar, por do ta nis nga nota që keni vendosur vetes për 2023-shin. Xhunga. Se më tërheq kjo tani, ai tha 5-6, kur thot ai 5-6, që ka marrë me vete gjithë Shqipërinë, e ka bërë agroturizëm, që të them unë, që vërtet i kam hapur një dritare online. Nuk është shteg i thjesht, edhe i shtruar, edhe ai nga ku ke kaluar ti? Jo, ai është një shteg vetvrasës, po unë kam vendosur të mos të rriqem, sepse mendoj që një ditë, mbas 200 vjetësh, do jemi gjithë në atë shteg. Çfarë note vetes? Nga 4 tek 10. Jo, jo, ngelse nuk jam, vetëm që kam marrë një hap. Ngelse nuk jam. E kam kaluar. Ngelse nuk jam. 10 sigurisht që jo. Mund të them 6-7. 6-7. 6-7. Aty te mesatarja e përgjithshme. Një notë që do të shpëndesha ta merrte me bi, po aty ja vetes, po ja vetes, po ja vë. Iris, çfarë note vetes për 2023-shin? 2023-shin do thoja 8. 8. 8. Okej. Edhe 9 mund të shkoja. Edhe 9 mund të shkoja. Po, e di pse, sepse unë jam dakord me atë që tha zotëria prakë më përpara, po. Po të ishe një vit i zakonshëm, po fakti që në këto 2 vite unë kam pasur një fat duke drejtuar një komitet në Këshillin e Evropës,
Kam pas një qasje totalisht ndryshe në jetën time profesionale dhe kjo është një qasje që me shumë gjasa nuk do e kem më. Kështu që për këtë arsye jam shumë dorëlëshuar tek vetja dhe po them 8-9 sepse gjatë këtyre 2 viteve kam pasur fatin të jem në panele të rëndësishme me njerëz super të rëndësishëm, shpeshherë kam bërë pyetjen vetes që Zoti madh, çka kam bërë unë që të jem këtu në këtë panelin, edhe gjithmonë me, do me thënë, me një pozicion të rëndësishëm, sepse ishte pozicioni që përfaqësoja dhe që do çonte ty në këto nivele. Kështu që për këtë arsye them që nga që është një vit që kanë qenë 2 vjet të tillë, nuk besoj se do jetë mundësia sërish që për të shkuar në një komitet, ndoshta të një institucioni të rëndësishëm, po jo për të qenë presidente, siç isha në këto 2 vite. Do të rikthehem prapë se në një farë forme më dhe edhe përgjigjen e kujtja atashoni apo kujt është merita për arritje, po dua të kthehem pak më me detaje aty se dua të pyes edhe profesor Cekën edhe zotin Seriani pikërisht për këtë. Çfarë note i vendosni vetes ju profesor? 10. 10. Kush do ta marrë ti? E ka nul shumë, e ka nul shumë, ka shumë bërë në bilë, për i shkasa. Pse? Edhe në raport me ato që tha Altini në fillim, se kam shumë gjëra për të bërë, nuk jam asgjë kundi. Se cili këtu përfaqëson diçka, unë përfaqësoj në fakt pensionistët e Shqipërisë, cilët dalin nga shtëpia, për të gjitha dalin nga shtëpia, shkojnë kafe, shofën në orën kur të kthehen në shtëpi, është bërë së është bërë drekave këtu me radhë. Unë jam në gjithë kohën, kam punuar më shumë këto vite e fundit, nuk është viti i veçantë, kam punuar në maksimumin e kapacitetit tim. Dhe them, kur shfrytëzoj veten, është super merituar. Kur shfrytëzoj veten në maksimum, pozitivisht natyrisht, them, e kam merituar. 10, jemi 5-6, 7-8, 8-9, 10, ka unë? Jepi ka unë. E vështirë t'i vështirë not vetes. E shë vështirë, po pa unë dipuar në kjo thak, e bëra vetes para se të dhja këto. Edhe dola që isha tek shumica, te teta. Te teta, te mesatarja. Mesatarja ishte 7, apo jo blendit? 7-3. Tendenca ime është të jem, ashtu si që thotë Altini. Kritik dhe vetes. Që jem kritik, por më kanë kritikuar pasaj që pse janë kaq kritik, edhe kam dashur të kem një vetë zhvillim në lidhe me këtë, të ja pak më shumë favor vetës, më shumë hirë vetës, edhe kështu që e shtyva vetën të teta. Po, në fakt edhe po t'i numëroj disa gjëra, jam i knaqur me ato gjëra që janë arritur gjatë të viti. Dhe vim te suksese dhe realizimet, kujtja dedikon, Gjunga? Suksese dhe realizimet? Edhe qëfar mendon, dhe nëse duat i bëj bashkë pyetjet, dhe me thënë, kur mendon për këtë vit që ikën, mendon ato që ke realizuar, e vendos fokusin aty, apo ato që nuk ke realizuar do, dhe kujt ja dedikon, si sukseset, si dështimet. Jam personazh kritik, mendoj çfarë nuk bëra, po vjen data 31, kisha ndërmend bëja këtë, zbëra atë, dhe me thënë, mendoj vetëm çfarë nuk bëra, si do të vazhdoj. Kjo nuk është gjë e mirë, në fakt. Sepse të pengon të ndalosh një moment dhe të thuash vetes, po... Se kjo ndodhë për ditë në fund të vitit, nuk ndryshon dhe pak kjo? Jo, i them çdo herë vetes, bëhu pak më e mirë me veten, po unë nuk jam dot, asë me veten, po dhe me ata që më rrethojnë. Edhe tani, herë pasere, kur i pyes për shëmull një pjesë të tyre që çfarë ka bëju në keq, këtë më thonë, që ti nuk naqesh asnjëherë. Jo, nuk naqesh kur. Ti nuk naqesh kur, ti ankohesh shumë, ti kërkon vazhdimisht, ti thua, ti knaqesh kur thua të shtunën për shembull nesër ka ngjarje, të shtunim në punë. Dhe kjo është diçka që mbase njerëzit pretheje i lodh. Dhe nuk është një gjë e mirë. Por unë nuk arrit dot të mos fokusohem fort te puna dhe te fakti do kemi kohë për të pushuar, do kemi kohë, do jetë kohë shumë gjatë që do pushojmë. Po ato gjëra që ke arritur, apo qoftë edhe gjëra që nuk ke arritur ti bësh dot, pambarësisht ku e vë fokusin. Ja dedikoj merita jote apo e rrethanave. Jo, jo, rrethanat jo, s'ka lidhje, rrethanat i bën ti, po është merite një grupi njerëzish, merite një kohë të veçantë e cila ndikon që unë të bëj këtë që po bëj, cilën unë se bëja dot para 10 vjetësh. Herë pas here njerëzit më thonë, po pse ti ke qenë shumë e njohur në Top Channel ku bëhe, pse bëre që atëherë këtë që po bën tani? Po kjo nuk bëhej. Se atëherë unë... Thanat. Jo, po unë që të lidhesh atëherë me jashtë, duhet të paguanim satelitin 2500 euro minuti, ku bëhe fjalë. Përsa tani me një celular, unë komunikoj me çdo njeri dhe i marrë vesh gjithë historinë ati dhe unë kam një televizion në sajtë të këti fakti, që është një kohë ere. Kështu që pa dyshim është kjo kohë që më sjell mua të kem një mënyrë tjetër të parit të botës. Kjo më bën pjesë të suksesit zhvillimi madh në cilin po jetojmë, teknologjia.
është një prej arsyeve që un jam në këtë nivel. Ndërsa pakënjësitë mia janë njerëzore, nuk kanë të bëjnë me teknologjinë, kanë të bëjnë me karakterin, me mënyrën se si jam rritur, me mënyrën se si rris, më ka çfarë ka lexuar mamaja ime kur isha unë e vogël, çfarë pedagogjie. E kuptoj. Altin. Kritik ndaj vetes, kërkues shumë, kujt ja dedikon ato që ke arritur të paktën, se dështime do t'i pyes më vetet, ose mos arritjet më mirë. Do merrni për hipokrit, por është diçka që e them shpesh dhe e mendoj seriozisht, ndoshta ashtu për fal faktit që unë jetoj aty ku jam rrit, kam një memorie shumë të saktë të fukallëkut tem përpara, të gjithë gjërave, dhe e them me plot bindje dhe e them gjithmonë dhe kam marrë dhe shembuj shpesh. Për shembull, që për minimin tem, domethënë gjithmonë faktori kryesor është rrjedhoja e fati, Perëndia, se gjithkush i ka ato të vetat, po si faktorët e jashtëm që të influencojnë, pavarësisht që ti duhet të qosh herët, italianët thonë, "Quando la fortuna bussa in casa, tu ci devi essere", kur fati troket ke derë, ti duhet të jesh. Mos më çon të fjet. Por, domethënë, se ne gjithmonë kështu themi, sikur doli aty ke sondazh, domethënë, nëse e kapim trenin, e kapim trenin. Nëse na iku trenin, nuk është e humbëm, po iku. Domethënë, ne gjithmonë themi që i kemi bë vet, në fakt është zero, se unë duke arritur rrugës kënej, një vizë bardhë më ndan me 20 rri tjetër që mund të lëviz timonin një centim dhe nuk jam këtu. Dhe kjo gjë është çdo sekond jetës. Dhe është moment, domethënë kjo gjëja që unë i bëj vet, e krijoj fatin, unë nuk jam për këtë gjë. Do të thonë, unë bëj pa mundurën time, rri pa gjumë, mundohem të jem kompetitiv maksimalisht, por prapë se prapë ju ndohet fatit, dhe unë ja dedikoj shumë fatit, rrethoj se si ka ardhë jeta. Po përveç kësaj, është kjo pak një mungesë vlerësimi për mundin e madh, duket sikur ja, i shek më shumë të ndikimit tek të tjerë. Për minimin tem, kjo gjë vetëm të bën të rritesh më shumë. Të rritesh më shumë. Për minimin tem po. Unë nuk i lëm dorë gjithçka rrethojave. Por pa ato nuk e nga tikusht. Më thënë, asë një sekund. Kjo është, edhe ne më fakt, unë kam njohë shumë persona, dhe i kam njohë tek puna ima aty, që kanë inteligenci të jashtë zakonshme, nga femra që kanë pas histori shumë të frikshme, jo të mira, familjare, se sot për shumë unë e shikoj tek puna, se si është dhënë mundësia, jo familjare, dhe kur është martu, dhunë, tjere, tjere, se tani punon tek ne, por kjo vajza, për shumë, një nga këta, nuk ka pas mundësin, sepse që në familje nuk i kanë dhe mundësin së me shku në shkollë. Po, kur e shikoj duke punu, tek puna që bën, aktualisht, më duket vetja kur kam qenë në punën time jashtë. Ka një shpejtësi dhe një kështu smart absolut, që do të thonë, gati ndije si kur kjo më parakalon mu. Dhe them, si kur kjo femër të ishte rritë në event tjetër që nuk është kështu patriarkal, mendoj se duke ishte bërë nami. Kështu që kam njofë shumë persona njetë, që do të ishin bërë më të mëdhej se unë, por fati u ka dalat të kosh, do të thjesht rrugtare ke unë. Kjo është ideja. Të balancuara, edhe detyrat që duhet bësh pa tjetër, po edhe rrethanat që janë, me sa duket të pashmangshme. Iris, kur më thej që 2023 është viti mirë, do t'i vendosi e vetes not maksimale, se ndodhi, the nuk e di çfarë ndodhi. Jo, nuk është se nuk e di çfarë ndodhi, unë e di shumë mirë se çfarë ndodhi. Merite jotja arritjet? Absolutisht që po. Merit totalisht e imje, por unë mendoj që çdo gjë jam dakord me atë që thotë Altini, që ti ke nevojë edhe për disa faktorë të tjerë, përveç zgjuarësisë tënde personale, ke nevojë edhe për njerëz që t'japin dorën edhe të mbështesin, mendoj që janë të dyja shkojnë paralelisht. Nominimin tim për të qenë një kandidate 8 vjet më përpara, për të shkuar si një kandidate eksperte e pavarur, jo përfaqësuese e Shqipërisë, në fakt ka ardhur nga Ditmir Bushati, që atëherë ishte ministër i jashtëm, edhe sot për herë të parë gjej mënyrën dhe për ta falendëruar. Për të thënë faleminderit se mirënjohje në fund vitit. Do të thënë ai nuk ishte një vend që unë do ta merrja se përfaqësoja Shqipërinë. Ai ishte një vend ku unë do konkuroja me 72 veta të tjerë për 10 vende që ishin në dispozicion. Kështu që mendoj që kjo ishte patjetër, do të thënë dëshira e mirë e një njeriu që ishte që më vlerësoi, po absolutisht edhe këmbullia ime. Atëherë në atë periudhë kanë qenë dy herë periudhat kur un kam kandiduar, se kanë qenë nominime me nga 4 vite. Dhe një herë ishte ambasadorja jon Diana Obdari, kurse herën e dytë ka qenë ambasadorja jon Albana Dautllari. Të dyja gjetën mënyrë atyre specifike që un të prezantohesha me ambasadorët e tjerë që do ishin pjesë e votimit. Dhe sigurisht që kjo ishte, prandaj them, e gjitha
ka lidhje me ty, sepse në fund ditës nuk është një njeri tjetër që do të prezentoj ty. Ti do prezentosh veten edhe do përpiqesh që të lësh atyre njerëzve mbresa në kokë, aq më shumë kur vjen nga një vend fare i parëndësishëm siç është Shqipëria. Apo jo. Kështu që duke ardhur nga një vend i vogël, ti duhet të bësh dy herë më shumë përpjekje në mënyrë që t'ia dalësh dhe të ngelësh këtyre njerëzve në mendje. Por rrethanat mbeten faktori i rëndësishëm, si por, për sukseset, si për dështimet. Në momentin që do të mishte e dhënë mundësia që të shkoja aty si kandidatur, unë vërtet kam konkuruar me 72 veta. Po mund mos a kisha fare këtë mundësi, edhe do isha këtu, edhe s'do kisha pasur këtë qasjen tjetër që i ka dhënë një ndryshim të madh jetës time profesionale. Prandaj them, domethënë 100% mendoj që është merite imja, patjetër mendoj që 30-40% është merit e të tjerëve që kanë besuar ke unë dhe që ma dhanë shansin për këtë gjë. Pastaja presidenca e Grevios është totalisht votimi antarëve që janë pjesë e komitetit. Unë kam pasur si kandidate kundërshtare një grua që vinte nga Holanda, edhe që në fjalimin e saj për para antarëve të tjerë të Grevios, e përmendi me shumë delikates, po për mua do me thënë, mua më dogji, kur tha që unë vinë nga një vëndi pasur, me institucione totalisht të stabilizuara, absolutisht, edhe që tha që unë e kuptoj shumë mirë se si funksionon një botë demokratike, se vëndi që unë vinë, e tjere tjere, dhe të gjitha këto ishën këshu si shuplaka që unë i merja në kohën që dëgjoja fjalimin e saj për para antarëve të komunitetit, dhe në fakt kjo gjë më bëri shumë mirë, sepse thashë, e ndrova komplet atë që do thoja në fakt për të prezentuar veten. Ata e njerëz me cilën ne kishim punuar, do me thënë nuk kisha punuar 6 vjetë. Nuk një eshi për herë të parë, do me thënë nuk është e një vesha për herë të parë, po është tjetër gjë, do me thënë kur ti konkuron për një pozicion të saktuar, dhe i thash që në fakt unë vinë nga një vend shumë i varfër, me institucione jo dhe aqë demokratike, po në fakt mendoj i thash që kjo më bën mua që ta njofë shumë më një realitetin në disa vënde ku gjurat nuk funksionojnë, për ta para të nga poshtë lartë të tjere tjere, do me thonë, kjo është mënyra se si e ndërtova unë diskurin tim pastaj, dhe mendoj që kjo në fakt më dha arsyet pastaj a që të tjere në votonit. Që të zgjidheshe po, që të zgjidheshe. Nuk mendoj se bëm vetëm një fjalim diferencën, se ishën 6 vjetë punë, po prandaj them, këto janë disa merita që ne duhet ja japim vetës, dhe këtu, kur fliste Rudina, kujtoja një studim që e kam lexuar për para 3 vitesh, studimi KPMG-s, që thoshte që pse gratë nuk arrin shumë në karierë sa burrat. Dhe në fakt ishte se ne na mungon vetbesimi. Self-esteem ishte arsye kryesore pse ne në fakt nuk ecim aq shumë përpara sa burrat kur vjen fjala për pozicione të mëdha. Dhe që nga i moment që kam lexuar këtë gjë, jo vetëm që kam filluar të punoj me veten time, po mbi të gjitha me gocën time. Sepse ti e kupton që vajza ka më shumë nevojë që t'ia ndërtosh vetë besimin se sa ka një djalë, që ndoshta i vjen nga konteksti në cilin ne jetojmë, nga shumë elemente tjera, kurse vajzat kanë gjithmonë nevojë që ti t'ia ujapësh këtë gjë. Dhe është e vërtet pjesa që gratë janë shumë më tepër kritike nga pjesa e mungesës së besimit. Më modeste, më... Më modeste, edhe duke pyetur 100 herë vetën. Për shembull, ti je në një panel, si që jemi nësot, përgjithsisht burrat janë të relaksuar, edhe janë shumë të bindur që gjërat që ata thonë janë gjëja më e mençur në botë. Nuk e di, kush i pyes burrat për të nëse e kanë. Është kështu nga mënyra se si e kanë parë me vëmendje më mbrapa pastaj. Kurse gratë janë si ndonja, a fola mirë, a ishte e bukur kjo që thash, do me thënë, kanë gjithë kohës pyetje në kokën e tyre, gjatë gjithë kohës që flasin. Kanë nevojë për konfirmim, her pasere, dhe kanë nevojë për konfirmim. Mund t'je dhe bindje personale, pa nevojë për konfirmim. Po t'jesh i relaksuar edhe t'besosh ke vetja, ti kënë gjithë të pyetjet nga koka, nuk thënë që m'kan ikë pyetjet nga koka, jam akoma duke punuar që t'mi hikin këto pyetjet nga koka, po mendoj që është i gjithë një proces. Ka onë. Arritjet, qoftë personale, qoftë edhe me qëpar diskutuam tani për t'i kuptuar pak dhe në raport me shoqërinë. Si e bëjnë ata analizën kur shojnë arritje dhe meritat, për arritje dhe për dështime? Po, ju përdore thjale dedikim, për kam përshqypjen që për referoni atribuim. Atribuim, jo kushtim si kujt ja kushtim. Atribuim. Kështu që unë do të jap një përgjigje me një renditje. Unë nuk besoj të
rastësia, do më po i përgjigjem personalisht kësaj, më shumë. Nuk besoj të rastësia të rrethanat, në këtë rast nuk besoj të këzoti, që do të thotë edhe rrethanat i organizon në atë mënyrë. Kështë unë këtu dhe të anisja rinditi, unë ja atribuoj zotit, pastaj atribuoj familjes së ngushtë, sepse edhe lloji i aktivitetit tim është i tillë që po të kem një munges harmonie të vogël, një shqetësim emocional, do të kisha një lloj hipokrizie, nëse do të buzqesha me shtirje. Kështu që ja atribuoj ato gjëra që kanë shku mirë, padyshim që është rrethi familjar i ngushtë, e pastaj familja më e gjerë, për shembull, për ta ilustruar këtu dy angazhime që na duheshin të iknin për një kohë të gjatë nga Shqipëria, edhe kush do kujdese për fëmijët. Ne shkuam te prindrit tan. Edhe ata u kujdesen për shumë javë për fëmijët tan. Kështu që suksesi nuk mund ta mbaj personal aty. Domethënë nuk arrihet asnjë gjë vetëm. Pa të tjerët edhe pa rrethanat. Apo mjedisin ku ne i fusim të tjerët në jetën tonë. E katërta do thosha bashkëpunëtorët e ngushtë në kauzat që ne kemi bashkëpunëtor që thush nuk janë të paguar, pra janë bashkëpunëtor vullnetar. Edhe pa zelin, entuziasmin edhe qiltërsinë e tyre, shumë gjëra në ato që ne i quajmë si objektiva të arritur në gjatë këtij viti, janë të ndarë me ta. Dhe unë do ta vendosja veten time të fundit, jo për klishe, po si thush mund më vendosësh mua hiqi këto të tjerat, nuk do të arrijen ato. E kupton? Kështu që në këtë kuptim i bashkuar me këto në këtë renditje, siç e thash, bën sens të them që ato janë utrybohen këtij lloj bashkimi, këtij lloj sinergjie. Zoti, familja, bashkëpunëtorët dhe unë pastaj bashkë me ta. 10 dhe 10 të pa diskutueshme, i vendosja vetes për 2023-in, më thej që ke bërë më shumë punë se ç'ke bërë në kohët të tjera, kur mund të kesh qenë më aktiv, po mund të kesh pasur edhe angazhime të tjera. Relativisht. Këto çfarë ke arritur në këtë vit? Po, okay, brenda gjithë. Këtë temë për moshën që kam edhe... Merite jotja, profesor, apo edhe rrethanave dhe të tjera? Merita, unë do të dhe raportin me disa saj që thonë të më mirë të kesh, apo të dish. Pra, që është të kesh? Në këtë rast është gjithë bagajë, familia, rrethi familjar, por edhe një rriti ke i grumbulluar, se si në një moment të aktuar diti përdorë shakome, dhe kjo është, ajo që po them që kjo është taj 23% që im. Pjesa tjetër më të madhe është të dish të shfrytëzosh ambientin, pikërisht të gjesh ekipin. Unë jam një nga drejtuesit e projektit për rishkrimin e historisë së shqiptarëve. Apo që është një projekt shumë i vështirë, sidomos në seleksionimin e bashkëpunëtorëve, në krijimin e ekipit dhe të mbash ata në punë. Sepse janë 10 në punë ndryshme, nuk është që është një ekip që ti e ke në institut vetëm, s'ka institut tillë. Dhe në këtë drejtim, besoj që zgjedhja e bashkëpunëtorëve dhe besimi që kam krijuar tek ata, që unë i udhëheq mirë, që puna do jetë me gjithmonë t'i nderon, besoj që prap është tek 52% dhe ja detyroj që ata më kanë kuptuar dhe kanë punuar shumë mirë. Pra, jete mjedisi të rrethanat e fatit. Në raport bile ngrihet i çik 52% dhe ulet pak 23%. E kuptoj. Flasim pak për raportin me faljen, për gabimet që ne mund të kemi bërë, sa ju kërkojmë të tjere, sa ju kemi kërkuar, na i treguan pak përqindjet se si qytetarët mendojnë të paktën në një refleksion të detyruar që ne kemi vendosur të bëjnë kur janë përgjigjur pyetjeve të sondazhit. Na ndihmoi pak regjia me slajdin 9 dhe 10, ndërkohë që unë dua të pyes të ftuarit e mi. Sa shpesh ke kërkuar falje për gabimet? Edhe kundërta, sa herë të kanë kërkuar falje? Edhe si e sheh në mjedisin ku punon këtë raportin me të kërkuarit falje për gabimet? Shumë rrallë. Pse? Shumë rrallë të në dyja raste, domethënë. Domethënë edhe ti vetë nuk kërkon falje. Edhe nuk është se sheh, domethënë që të kërkojnë falje kur bëjnë diçka gabim. Mjedisin është pak agresiv, ndoshta nuk e di, po thjesht është vërtet, domethënë nuk mbaj mend kur më kanë thonë më falë, dhe më thonë seriosisht, kështu më falë të kaloj, po, po. Jo, më falë me vedijet plot. Ka kohë që nuk gjëjti kanë që më thonë më falë. Gjithashtu edhe unë, tamam, me thonë tamam kështu jo, dhe besoj se nuk është, nuk jam i vetmi, nuk e di. Të ndodhë në njërë që në fund të vitit, apo në momentet saktuar a kur ndalon, ta kesh si mendim që duhet i kërkosh falje dikuit, apo të bësh një, le themi, balans me gjërat që mund të kesh bërë gabime dhe dikush duhet kuptoj diçka, një mesazh që nuk është dhënë, nuk është thënë. Tani, unë e kalove të i gjërë me peshë shumë,
se kështu për ta përdore, përdore edhe më shumë se duhet, bile, po, si, si fjallë, fjallën falë, akum dhe gjatë gjithë kohës, se, por, me... Gjera me pesh. Po, gjera me pesh nuk ka ndollë, nga ata që njëri u bën tamanin dietro, për gjera të rëndësishme fort, kurse për tjerat, pa dyshim që e përdore shumë herë dhe e pranoj si më punë, si, si njetë, për gjera të bazi, që dvogla po, po thjesht tu ndahet pastaj gjoja, se nuk e di se si është pyetja tamam. Po nga ato transishmet jo, më thonë drejtën. Po vlerësimet, për t'i thënë një fjalë të mirë, apo për të vlerësuar dikë edhe anasjellta, me ka, si e ke parë 2023-in në këtë raport? Ka shumë punë të bërë. Aty pastaj është form... vlerësime nga, nga ato që të rrethojnë në afërm, du më thonë, po, paka shumë po. Ne marim shumë vlerësime pastaj nga pjesa e punës, po është, nuk e dija, mund t'a fusim, nuk e statistika. Klientët, po, të duan shumë, është ka nga ata që të duan, edhe nga ata që të kritikojnë me drejt, po përballemi me shumicë kështu gjanash. Anon peshorja nga vlerësimi. Mendo, kështu paten mua mi thon, pastaj të tjerë i thon maspinet, po duhet më shumë mua mi thon nga kjo anë. Kurse nga ana ime për ta bën drejt tjerëve mungon shumë kjo pjesa e është ajo është forca e team leaderit pastaj. Duhet gjet ekuilibrat personal, duhet është shumë rëndësishme me ndryshu komplet kjo gjon. Sa më shumë ta bosh çë me fëmijët e vegjël, siç tham para, edhe me stafin do ishte shumë mirë, po nuk jam dalë akoma, domethënë me përdor këtë fjalën tum dora, bravo, faleminderit e tjera tjera tepër. Do të bësh shumë se sa e bëjmë. Rudina, si ka qenë 2023-i për ty? Raportet falje, të falin, të kërkojnë falje, kërkon apo vlerësime dhe fjalë të mira? Jo, më pëlqen që e keni futur një herë në sondazh këtë se pyetje, se sondazhet tani janë agresive dhe i drejtohen po edhe mënyra e shumë e rëndësishme është mënyra se si i pyet njerëzit, sepse kjo varet edhe përgjigjja. Dhe varet edhe një lloj lehtësimi që ndjen njeriu, se që kur e pyet a ke kërkuar falje, ai fillon të vëmendje në punë. Po unë a kërkoj falje, a duhet kërkuar falje. Kështu që këto janë pyetje të bukura dhe përgjigjet janë për secilin janë të ndryshme. Unë jam njëri që besoj te falja, te falënderimi, tek vlerësimi. Vlerësimin e kam çik më të kursyer, e thash, e di që bëj gabim. Për ta thënë. Po për ta marr si e sheh. Të tjerët kundrejt teje? Jo, mua nuk më mungon vetëlerësimi në mënyrën se si për shembull po flisnim për vetëlerësimin që mungon grave dhe unë nuk besoj që grave më mungon vetëlerësimi, ju mungon përfaqësimi, më shumë mendoj. Është një botë ku burrat marrin më shumë role, ku neve na kanë lënë her pas here një prapaskenën e tjera, është e tillë, jo vetëm Shqipëria, është bota në një farë mënyrë. Unë nuk besoj që ne nuk vlerësojmë veten, na kanë detyruar. Pak nga pak po e marrim edhe kam përshtypjen që do e marrim me ç'të marr. Por në këtë moment unë gjithsesi mendoj që vlerësimi ka të bëjë përsëri me karakterin, pastaj edhe me edukimin, mënyrën se si edukohesh. Por dhe një vetvlerësim bosh është problematik. Po, nëse ti beson që e ka qenë mirë, unë jam e bukur, jam e mirë, ma thot mami, unë jam e mençur, jam e zgjuar, okay, shumë mirë, merr leskën pastro. Vazhdo. Nuk është e kotë. Më thënë tam, ti mbushësh mendjen vetes, sepse do zgjasti shumë pak. Ti mund ti mbushësh mendjen vetes, edhe 20 njerëzve që të shohin drejt syrit. Është e përkohshme. Nuk po them që është e përjetshme kjo e njerëzve të cilët duan thelbin. Por ama, është aq e përkohshme, aq bosh, dhe aq jo prodhuese, dhe aq kot fare, fakti që njerëzit i thon vetes unë jam më e mira, edhe unë duhet të them edhe ty që je më i miri, që ti të rish në punë, po hik morën nëse s'ke ndërmend të punosh mirë. Po duhet të mësosh punosh mirë. Nuk duhet bërë esforcuar. Jo, absolutisht, nuk besoj. Apo e pa menduar dhe e thon thjesht për të. Është një brez i ri i cili po nota pozitive, ngul notën pozitive vjetën dhe ma thon shumë shpesh, thash kalamajt e vegjël me cilët punoj tani, më thon që ne kemi nevojë të na e thuash se jemi të pasigurt. Okej, do ju ndihmoj të bëheni të sigurt, do ju ndihmoj të bëheni profesionist. Por nuk mund t'ju gënjej duke thënë që jeni shumë të mirë dhe as pres dhe as kam nevojë të ma thoni mua. Nuk më pëlqen, nuk më ka pëlqyer kur. Është diçka që unë mendoj. Edhe për Presorin, dhe për Ririsin, dhe për Kaonin, e njëjta pyetje është pak a shumë raporti i vlerësimit edhe i të kërkuarit falje, po para publicitetit do doja t'ju lija pak kohë që nëse keni nevojë t'i thoni dikujt një vlerësim përpara se të mbyllet 2023-i apo edhe qoftë se një falje, dhe më ndo t'u ajak mundësin. Jo, në lidhje me atë që tha Rudina, do me thënë, studimi që unë referova është KVMG-s i bërë në 10 vëndet të Evropës përëndimore dhe është fakt që gratë kanë vetëvlerësim më të vogël se sa burrat. Kjo nuk ka lidhje me pjesën që ti të frye shkot. Me thënë, ka lidhje vetëvlerësim për atë që ti ke arritur.
Me thënë ti e një drejtoresh dhe ke vlerësim më të vogël se një burr drejtor. Do me thënë ti e ke arritur, je bërë drejtoresh se ke pasur 1000 arsye, ke zgjuar, ke shkuar shumë mirë në shkollë, ke punuar mirë që e ke marrë atë vendin e drejtoresh. Do me thënë ky është një studim që nuk duke i krahasuar me burrat gjithmonë. Gjithmonë është krahasimi i grave lidere me burrat lider. Do me thënë dhe këto janë parë nga gjithë pyetjet që ka pasur sondazhi, që ka bërë KMG-ja, kanë qënë pikërisht për të kuptuar që dhe një nga arsyet, ashon, nuk thash që është e vetme arsye, po një nga arsyet është mungesa e vetbesimit që kanë përgjithsisht gratë. Dhe tani këtu po i referohem grave në Europë, ku mendoj që dhe ne në Shqipëri bëjmë pjesë. Absolutisht nuk jam e pjesën që ti thuash fëmijës tënd që ti e bukur kur kalamoni është i shëmtut. Kur kalamani është i shëmtut, është i shëmtut, mbaroja i muhabet. Po fillon diskutim tjetër pastaj, kush e di ti thuash një fëmijë që je i shëmtuar. Jo, po mirë po them, apo tani po e banalizoj. Se gjithmonë duhet të jesh i kujdesshëm me këtë. Bukur bësh një kohë. Fëmia jote nuk është problemtare. Fëmia jote është i pari në klasë, ti patjetër që ja vlerëson këtë gjë. Për shembull, unë mbaj mend që kam qenë para klasës, prindrit në përpjekjen e tyre për të mos murritur mendja, gjithmonë thonin, ka dhe më të mirë se ty, ka dhe më të mirë se ty gjithmonë. Edhe unë mendoj që dhe kjo ty nuk të bën shumë mirë, se ti pa, i rritesh gjithmonë, po nuk të bën me kaq mirë. Po ti je gjithmonë me këtë pjesën, gjithmonë ka njerëz më të mirë se unë. Dhe patjetër që në botë ka njerëz më të mirë se unë, edhe më të mirë se ne të gjithë, po kur ti vjen me paqen që unë jam e para klasës edhe duhet ta shijoj që jam e para klasës. Mendoj që këtë gjë fëmijëve duhet ja u themi kur ata janë të parë të klasës, nuk duhet të themi atyre që shiko se ka dhe më të mirë se sa ty. Sigurisht që do të ketë gjithmonë më të mirë. Patjetër, po ti thua që bravo të qoftë për këtë që ti ke bërë, edhe jepi forca që ta mbash që ti jesh e para klasës. Domethënë, unë mendoj që ka nevojë për këtë pjesën e vetvlerësimit pozitiv, jo negativ, kur ti i thuaj që shikoj se ka dhe më të mirë se ty, mos të rritet mendja. Sigurisht. Kështu që në këtë aspekt duke marrë parasysh edhe sa negativisti jemi ne si shoqëri, edhe kur bëjmë vlerësimet e nisin nga notat negative, të paktën fillojmë të ndryshojmë. Do të shtosh diçka Blendi? Vetëm dy fjali. Nëse kam mundësi te slajdi 4. Te 4-a, po. Na keni pak regjia te 4-a. Se më bën përshtypje diçka që. Ndërkohë të ftuarit përpara publicitetit merrni pak kohë për të kërkuar një falje apo për të dhënë një vlerësim, se do t'ua jap mundësinë. Është kjo marrëdhënie me të tjerët. Keni dhënë apo keni marrë më shumë? Familje, pa punë, miq, ju keni dhënë apo keni marrë më shumë? Pra si e keni raporti midis dhënjes dhe marrjes? Edhe 43.6% thon kam dhënë më shumë. 51.2% thotë që është raporti është njësoj dhe kam dhënë dhe kam marrë. Dhe 3.7% thotë ka marrë më shumë. Edhe duket një disbalans shumë e madhe tek ata të cilët të pak kënaqur janë me çfarë kanë marrë. Nuk e them dot. Po përshtypja ime është që ne duke qenë se kemi institucione dobta, që nuk shërbejnë përgjithësi ose janë jo efektive. Ne familjen dhe rrethin miqësor e kemi si jastik social. Shteti social i joni është familja dhe rrethi miqësor imediat. Dhe nëpërmjet atyre ne zgjidhim gjithë llojet e problemeve. Ne përpiqemi që të organizohemi, të zgjidhim zgjidhje të karaktereve nga më të ndryshme për ditëshmërinë tonë. Edhe brenda këtij rrethi, cili çdo person që është brenda këtij rrethi, pavarësisht pozicionit që është me më shumë, nuk e di, kapacitete apo se kompetenca ose mundësi ose më pak, të gjithë janë në pozicionin që duhet të japin. Dhe në mendje kemi një presion social për të dhënë të tjerë. Ne kemi mënyrë funksionimi. Ne kemi mënyrë funksionimi për arsye se ti duhet përballesh. Edhe familja e ngushtë dhe rrethi i afër miqësor në vetvete janë zvendçojnë institucionet tek ne. Dhe ne japim dhe marrim me ta për arsye sepse është mënyrë funksionimi për t'ia dalë. Është edhe element kulturor, pak po është në mënyrë funksionimi për t'ia dalë. Po si ka mundësi? Dhe ne kemi këtë perceptim që ne japim edhe është unë besoj që është e vërtetë ose të paktën. Po nëse ne japim dhe mbajmë shoqërinë kështu, në të gjithë këtë kontekst që më bëre shpjegimin. Japim dhe marrim, është një logjikë. Pse kur na pyesin a ke marrë më shumë jemi kaq pak? Po, kur japim, bilancin, dikush e merr, pse nuk e konsideron të marrin, po vetëm të dhënin? Po, ndoshta është shumë e vështirë për ta reflektuar. Po sikur të jemi të treja. Shumë i shoh dhe po do jem dhe ke kam dhënë më shumë edhe njësoj edhe kam marrë njësoj okay janë më lart janë 51.2% ose varet në çë vend për shumë në familje jam kylaxhi i familjes vetëm si punojnë për mua edhe e ndjej vetëm se kam marrë më shumë dhe jam tamam kë 3.7 edhe në fakt jam atje mos lëviz më okay. po e ndjej që edhe kam dhënë nuk jam ai që për shumë në shoqëri kam dhënë më shumë se kam marrë padyshim. Edhe për të qenë sinqert,
nuk jam pa gjë, kam marrë dhe nga shoqëria. Kështu që jam të treja. Jete të treja. Ke dikë që do doje të kërkoje një falje apo të jepje një vlerësim që nuk e arritur dot ta bësh se nuk e di. Tu jam shqiptar i vërtet kur pash atë thash, un jam ke ata që s'kërkoj falje. Nuk kërkon falje. Nuk me goj, por reflektoj, pra janë dy mënyra. Ka vlerë shqiptari po mos nuk kërkon falje. Po mos e kuptoj ai tjetri reflektimin. Le mos ta kuptoj, por në përgjithësi shqiptari nuk kërkon falje, por reflekton. Ose unë bëj pjesë tek shqiptarët që reflektoj. Dhe shpreh faljen jo me gojë. E kam shumë vështirë të kërkoj falje, po them, edhe gruaja ime po të thu, i kërkoj falje vetëm për kujtesën. Ka një kujtesë fenomenale. E më thotë, mban mend, kemi qenë filan në vend, ke pas vesh këtë lloj xhakete, edhe më ke thënë këtë, po them, ta kam thënë, kërkoj falje. E ky është rast i veçantë. Dhe në përgjithësi pra reflektoj në mënyrë europiane, të them, gjithmonë, por si shqiptari vërtet, falje të harrojnë. Vlerësim, fjalë të mira? Ti them tjerë dhe. Edhe pa, sa ke marë, le të themi. Aty e kaloj dhe them që fjala e mirë, edhe duhet ta kaloj pragun. Dhe mos tjetë në balans, dhe mos i kurse fjalë të mira, sepse e kanë dikimin e tyre. Se dhe mos kur vjen njeri nga njeri që ata e besojnë presin dhe nëzitë. Në kuptimin nxitës, të gjithë kolegët e mi e din fare mirë që i kam nxitur, i kam thënë fjalë shumë mirë dhe ma kanë e kanë shpërblyer vetes tyre. Në këtë drejtim them fjala kam fjalën e mirë, mendoj që duhet ta themi, të jemi pozitiv dhe ka është futur në fjalorin shqip një fjalë që se kemi pas, pozitiviteti. Ë, është e kohëve të fundit. Po po. Dhe kjo e ndjen shumë të ri, sidomos ndjen pozitivitetin. Ose kërkojnë notën e mirë se ka nevojë për vlerësim si ajo që tha Rudina nga eksperjenca e saj. Altin, kujt do t'i kërkosh falja? Po, ditë të fundit janë. Mbase s'do gjesh mundsinë dhe qetësinë er tjetër, apo nuk do jesh në presionin siç do jesh tani për të kërkuar falje për të dhënë një vlerësim. Se po del se emisioni zonja Eni, po nuk mbi këtu. Unë çose kam e kam bën herë, kam kryer si gjë. Kurse un po shkoj ke vlerësimi, kaloj ke seminar dhe di opsione, kaloj ke opsione B. Jo, seriozisht e them për fermerët që bëjnë punën më të zorshme, absolute. Dhe këtë e them sepse unë vetë buroj nga i familje tillë paka shumë, dhe më mend kur kam shumë dele me kështu anë këthe, dhe kur mbil shaka. Tani ta bëj mos sepse kam marrë një farë komoditeti që në kuzhinë mund të bësh diçka. Gjithkund bën ku aty po ta bëj sot është shumë e vështirë dhe ku mendoj që ka njerëz që vinë tek unë, ndoshta për të marrë 400.000 lekë vjetra në fund muajit, çumësht, dhe ushqen lopën, bëj gjithë këto, është një gjëgulldje pa pamje dhe bëjnë, unë i falenderoj me zemër, më thon drejtën e shqyrshur që i kena sepse janë pak edhe nuk janë dorëzuar për fat mirë akoma. Nuk duhen kursyer vlerësimet dhe falënderimet për këtë pjesë. Mirë, për ata persona gjithçi, por jo vetëm tek ato që bashkëpunojnë me mua, sepse janë heroj. Çak, ka on. Falje e ke besoj më thjesht. Po, është falje do t'i kërkoja familjes së ngushtë, bashkëshortes ose fëmijëve, po shumë gjëra u kam ngrënë nga koha e tyre, në shumë angazhime që u kam munguar gjatë darkave her pas here, apo në momente të ndryshme ku për shkak të tensionit mund të kem ngritur zërin ndaj tyre, për shkak ndaj fëmijëve. Kjo do ishte falja. Kurse vlerësimit do kisha për prindrit, siç e thash në lidhje me atë që përmenda, edhe për bashkëpunëtorët e ngushtë, për vullnetarët e IFCS, kështu që kam vlerësim maksimal për ta. Edhe mirënjohje besoj me këtë rast. Rudina, falje, vlerësim, gjëra që s'ke arritur të thuash dot? Jo, i them, unë i them, janë gjëra personale që mundohem, nuk e kam problem të them fal, nuk e kam problem të tërhiqem, nuk mendoj që është gabim. Sekundor jam mirënjohës e shpreh falënderimin. Te këto vlerësimet jam pak më e ngurtë, tash sepse mbase është mënyra se si më kanë. Do ta japësh të peshuar, po, edhe ta besosh kur e jep një vlerësim. Po, sekundor edhe për veten nuk e kam të vlerësimin. Mendoj kam nevojë më shumë të ketë në fjalë faleminderit në jetën tonë. Do të thonë përveç më fal edhe bravo, duhet të jetë faleminderit. Një lloj mirënjohje që duhet të kenë njerëzit ndaj njëri tjetrit, ndaj faktit që janë gjallë, që janë me shëndet, që janë duke jetuar në një vend pa luftë, që janë duke shkuar në ngritje, duke u zhvilluar, që janë duke komunikuar me njëri tjetrin, që dikush çon qumshin edhe te mrizi dhe dikush shkon te mrizi dhe kjo jam unë, e fotografoj, e tregoj diku dhe i them faleminderit që ke bërë këtë gjë kaq të bukur. Apo mua dikush mund të më thotë faleminderit që ke çarë këtë shteg, sepse edhe unë do të kep nesër i televizionin YouTube. Apo më them ty faleminderit që
më fton gjithmonë duke ditur që unë s'dal fare në emisione, po ti s'do them dot jo dhe vi. Jo, falem, faleminderit që nuk dorëzohesh. Faleminderit që nuk dorëzohesh. Pra, kjo faleminderit është e nevojshme. I ti sa më ndihesh kur dikush thot faleminderit, shkrin akujt. Dhe ne kemi nevojë. Ka ndjesi të mira që ne harrojmë që duhet t'i japim ndonjëherë Iris. Do ta shfrytëzosh? Për ndonjë them më një herë më fal. Kur e kuptoj që kam përgabim, nuk kam fare problem. Nuk ke ndonjë asnjë më fal të pa thënë apo fjalë të mira apo faleminderit që do duhet ta shfrytëzoje si hapësirë për ta thënë. Jo, sepse e bëj shumë shpesh kërkimin e faljes, në momentin kur e kuptoj që e kam shkelur, edhe mendoj që është një gjë shumë e mirë. Nuk është ulje për njeriu kur kërkon falje. Përkundrazi, mendoj që njeriu e lartëson kërkimin e faljes, sepse ti e ke kuptuar dhe nuk ke pse ta bësh tjetrin të ndihet keq. Për një gabim që e ke bërë ti, që ti e njeh ke vetja që e ke bërë këtë gabim. Dhe unë mendoj që shumë njerëzore, njerëzit patjetër që bëjnë gabime në jetën e vet. Kështu që është e padiskutueshme, kurse kur vjen pjesa pastaj ke raportet personale, jam dakord me atë që thotë Kaoni që familjes i detyrojmë aty janë edhe faljet e munguara edhe vlerësimet e munguara. Edhe vlerësimet e munguara, po veçanërisht prindërve. Për shembull, unë gjithmonë e kam ndier veten fajtore që kur ishte edhe babi, edhe tani që është mami, që nuk kam shumë kohë që të shkoj edhe tri me të, ashtu si që do doja unë vërtet që të shpenzoja kohë edhe trija me të. Pa tjetër që mundohem të kem kohë cilësore, po asë njëherë aqë shumë kohë sa vërtet ajo e meriton, edhe sa unë duhet që ta bëja. Kështu që kjo është mendoj një falje që ja kërkoj tani si me mëje, edhe ti mati në botën tjetër, se njeriu duhet i shfrytëzoj edhe faljet, edhe kohën e vetë pozitive, përsa kohë që njerëzit janë gjallë, kur ikin pastaj është shumë vonë. Shkojmë në publicitet, shojmë pastaj në pjesën e dytë edhe raportin në këtë efekt reflektimi që ka krijuar me shumë gjasa sondazhi apo pyetjet që ne u kemi bërë qytetarëve, në këtë moment reflektimi siç janë ditët e fundit të 2023-shit, i kemi pyetur pak sa i ndihmojnë të tjerët edhe në studio ne do të mundohemi të zbërthejmë pak edhe në rafshin personal, por edhe në këndvështrimin si e shohim në shoqërinë shqiptare brenda një viti që po mbyllet në raport me ndihmën që ju japim të tjerëve apo marrim të tjerëve. Çfarë lloj ndihme është ajo? Pas publicitetit.